është autori 3 veprave e 4-ta është rrugës. Murtez Hysa nga Astagova e Kaçanikut ka herë nisi të merret me shkrime, por në vitin 2017 u botua për herë të parë për mbledhja e parë me poezi për fëmijë dhe të rinj. Poezia e tij e parë ishte botuar në vitin 1978 në Rilindje. Ja kam filluar që në moshën rinore me shkru poezi, por librat, librën e parë kam botuar në 2017. Është Deg Lisi e Pinjol Fisi. Domthon, gjatë kohës ku kam qenë në refugjat në Teto, e kam shkruar një poezi aty, është Pinjollët e Fisit, e kam shkruar me 15 pensin 1999. Aty, mas shumë që i kum kështu Adin Vjasharit, Femi Ladroset, Zevës, Agin Bajramit. Është një poezi shumë fenomenale, kum shkru për Agin Bajramin, është bazë vendasë i jynë, nga Stagova Kaçanikut, i cili ra herikisht në luft me forca sërbe. Në spjenime, gjënë janë nga fshatë se Stagova, komune Kaçanikut, buz lumit në ledime, afër stacionit Hekurorë, aty e kam shtëpin, aty e kam njënt. Hysa tregon se pasioni për të shkruar i mund të gjitha sfidat edhe të botimit të libret. Ndër të tjera tregon edhe se çka do të përmbaj libri i tij i katërt që së shpejti do të botohet. Unë më shumë të shkruaj poezi, po faktikisht edhe mirë më me tregime o me prozë. Dhe më një paraqesa të gjërat, kam që të libri në tre, kërë 2022, e kam gjysë me libet me prozë, gjysë në kam me poezi. Aty kom paraqesin gjërat nga lufta, ku forcat sërbe na granatonin, o na u detyreshmi të ikim më të ndalin në pyll, në mal, vetëm e vetëm për t'i larguar, e më bas një kohë, e pom se situata ishte shumë e vështirë, e u detyruim me tren, dhe dolim se refugjat në Maqedoni. Me financu është pak vështirë, po që taj, unë e kam këta, mas shumë t'i kam hobje, dhe mire me krimtari letrare, edhe, dhe më hëmë, edhe, faktikisht, për shdo dit, lexoj, libra, lexoj, jam auru si librave, se kam në shpyrë, sa në zemër e kam, edhe, vazhdimisht të shkryjnë, ko pas ko e kumë një një spinimi, që aty o shkryjnë më njerëve. Edhe, libri i 4, edhe aty, i kam shumë poezi, kam poezi për doktor Ibrahim Rëgohën, kam poezi, për doktor Femi Agonin, kam për nën Terezën, e shumë poezi. Veprat e tij të botuara gjerë tash janë Deg Lisi Pinjol Fisi, Përshpërima Kujtimesh dhe Rrëfimet e Mia.